Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në edicionin e ri të personazhit. Në këtë edicion do të flasim për çështje që lidhen me mërgatën shqiptare në Zvicër, me çështje që lidhen me gazetarin, me veprimtarin humanitare e kështu me radhë, me që me gjitha këto çështje ka të bëjë i ftuari i sëmtëm, është zotëri Recep Rifati, gazetar veteran dhe njëkohësisht mërgimtar. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Ndjej knasjen që gjendem në mesin e bashkëqytetarëve të mi, edhe të kolegëve të tu. Kolegëve të mi të kahershme të satëm. Me gjithë se me një mosh pak më ndryshe, po gati nuk po dalojmë për nga barësia e flokëve. Natyrisht se jo vetëm për nga flokë, por edhe për nga afria, shoqënore, kolegiale dhe njerëzore, nga se gjithmonë gazetarët në cilën do periudhë, kanë njëjtat shqetësime, njëjtat preokupime, që t'ja afrojnë opinionit, informacionin, për atë që njëtë mjedisin e tyre. Vetëm se kanë ndryshu rrethonat, kanë ndryshu kushtet natyrisht, por për fat edhe ma te ka met pozicioni i gazetarit ende jo në masën e duhur, i trajtuar nga rreti shoqëror. Mësova se së shpejti mbush në 70 vjeç. Jo, ne kum kaluar 70 vjeç. E ke kaluar 70 vjeç. Po në një rrjet social atje thuhet që nesër ju mbushni 70 vjeç. Domethënë është një jetë kurorë edhe në gabuar. Kjo ka ndodhur në shkaku se unë nesër i bëj 70 vjet në vijë zyrtare, nga se po vijën zyrtare e llogarisim ne. Unë vija faktike është unë me 22 maj të vitit kaluar i këm bush 70 vjet. Mirë po nga se nuk isha fat që të vazhdoj shkollimin e rregullt, mështë dashë që për 8 vjetë të ndërprej shkollimin edhe pastaj mas një shkollim, pas një qëndrimi 5-6 vjetë në për spitali, mështë dashë që për mes një shkollet natës të vazhdoj shkollimi normali. E normali atyre ishte i kufizum vetëm në në moshën 18 vjeqare duhej të ishen në zonë si regullt, a unë veç që kisha kalu të 18 atë isha 19 vjeqare edhe tash në zyren e venit, në fshatin e vjetër, i kthej, i zvogloj unë për 3 vjetë, bëhëm ma i ri, edhe kështu arrit të regjistrojmë në shkolla normale. Pastaj, për pension duhej mi ri, por ma i shte pamë. Unë e përmenda moshën pikrish për këtë arsye, pra se jo vetëm që jeni i regjistruar më vonë, po ju në fakt dukeni shumë më i ri se sa që tregojnë shënimet ajo vija zyrtare si që quen e ju. Kjo është e vërtet nga se une... Si e keni gjetur qelsin që të ruan i rinin? Qelsin njët është imbështetur në dy binar kresor. Para se gjithash në besimin ndaj njerëzve, veç mas ndaj njerëzve të ri, njerëzve të talentuar, tu ke filluar prej moshës fëminore, nështë edhe për qerdheve dherit e studentëne për fakultetit, dhe të rjetën në suksesin e të rive, në fushat ndryshme, e këmë ndi si sukses personal. Do me thonë duke bashkjetuar me një farë mënyrë, këmë bashkjetuar, kështu që tash, për herë unë e mësafiri maj shpesht i studentëve të gjitha qendra munistare në Zvicër, jam i pranishëm në mënyrë vullnetare, bëj fotografimet e tyre, i plecej faqet e tyre të internetit, edhe e ndjej gjithë sukses të tynin, si në sukses gjithë komtar, për arsy se Zvicra është për fat një mjedis ku të rritë kanë arritjet e ndryshme, sidomos brezi dytë, mi për fat tonin të keqë, televizionet tona shumë pak bojnë për mjëndzirën pa të rritë tonë edhe arritjet e tyre. Që është një tem pak më e gjerë për cilën mund të flasim më vonë. Po, me që jemi në fillim të këti emisioni, edhe me që kjo është një emisioni i quajtur personazh. Na jepni disa dhëna biografike tuajat, me që pra po them ju për një kohë mjaft të gjatë, ose relativisht të gjatë, varet si e merni ju, keni jetuar jashtë Kosovës. Atëherë, disa dhëna tuajat biografike, do t'ju kujtoni shikuesve pak për personin tuaj. Në fakt, unë jam i lindur në fshatin Komoglav, me 22 maj 1922. Vetëm 4 klasë këmë arritë shkollës filore t'i kryin shatë, nga se nuk ishim në atë botë në shkollë plot filore, të dvjeqare dhe tëtë,
Ndaj edhe unë kisha një pauzë 8 vjet për shkaqe që thjesht shëndetësore, nga se për një kohë më duhej të qëndroja në spitali, sepse në atë kohë tuberkulozi bën të kërdi, kështu që edhe në familjen time thuaj se unë ngela vetëm me një motër edhe nanën, sepse tuberkulozi nga tuberkulozi vdiqë shumica e antarëve të familjes, edhe u modesht në atë moshën 15 vjeçare të kem një intervenim kirurgjik që të hjeqin një pjesë të mushkërinjës, edhe tek pastaj të vazhdoj shkollimin përmes një shkolle të natës në Ferizaj, edhe në fakultetin mërzdasht me krye, gjatë kohës dhe irsa kom punu si gazetar, për 4 vite kom kry fakultetin me korrespondencë, ndërkohë që paralelisht kom djek, kom kry punën normalisht në gazetën Rilindja si gazetar i rregullt, në fillim në Prishtinë, pastaj edhe si korrespondent shumë vjeçar në Ferizaj. Derisa pastaj pasën represioni, nga se Ferizaj ishte një ndër qendrat që përcillej në mënyrë shumë të vrasht çdo aktivitet nga policia dhe regjimi serbo-slav. Edhe unë si edhe shumë gazetar kolektir, ju nështrova represionit fizik, bastisjeve, edhe ato ishin momente që më detyruan të migroj jashtë. Nga se ishin dy rrugë, ose të bashkëpunoja me pushtetin aktual serb, ose të mersha rrugën e mërgimit, ose të mos shkruja fare për atë që ndote në Ferizaj. Ndërkohë që Ferizaj, masa e sidomos të rritë, ishin në represion të vazhdushëm dhe une. Në këtë përshkrim të jetës suaj, të aktiviteteve tuaja, të karierës suaj, do të nisim nga fundi. Këto ditë ju pam në përurimin e një shtëpije humanitare në Ferizaj, bashkë me shoqatën humanitare Phoenix. Në fakt kemi dëgjuar që kjo shoqat ka themeluar degën e saj në Zvicër, edhe se ju i prini kësaj degën në Mosgaboj. Si po shkon puna humanitare e shoqatës Phoenix, çfarë është veprimtaria e saj atje në Zvicër? Ne nisëm nga qëndrimi shumë vjeçari imi në Ferizaj, edhe të nisëm mbrapa për hak se Ferizaj njerëzit gjithmonë kanë prime humanitet, dhe të thëtë edhe dikur kur kemi qëndru këtu, gjitha shoqëritë kulturore nën periudhën e sundimit serb, kanë vjetue në sajt e kontributeve humanitare. Të firmave, biznisit shqiptarë ekzistuese edhe të qytetarve bamers. Në njëtën mënyrë këti kur kemi themelu me Njazia Jupin, kolegën gazetarin, një fond vullnetar për bursa, nga i cili kanë arrit të diplomojnë 117 student në komunë e Ferizajt. Me shkumjen time në Zvicër, njëtën fond, ma nuk kemi, si familje, nuk kemi marrë pjesë me një shumë, si kur këtu, gjithë atëherë kemi pagu nga 1000 marka në vjetë, bashkë me 20 firma, se cilën nga këtë firma gjatë një viti ka dhonë 1000 marka për student, atëherë në Zvicër kemi dhonë vetëm nga 100 franga, bashkak se kemi gjithë edhe 115, 20 e sa bashkadetar nga komuna Ferizaj, cilë kanë qenë gjendje, edhe 3 vite mas tufte me nda në fondin e bursave. Ma vonë, fillojmë me themelu degën e Phoenixit në Perëndim me ardhjën e humanistit edhe Bac Miljaim që i thome edhe Bac edhe pse unë jam më i vjetër se ai, se dhe ai më thotë mu Bacareq, por unë dhe i thome Bac Miljaim për hirë të respektit që kam ndaj ti për shkak se konsideroj se në periudhën e pas luftës ai meriton një lavdat gjithë shqiptare, edhe një trajtim posaçëm aj me bashkë punëtorët e tij që kanë arritë rreth 120 shtëpi të ndërtojnë me këtë gjendje tron financiare që mbreton Ferizaj. Do të thotë duke parë punën e tyre ne kemi marrë një aksion të përbashkët me bashkëdetar tonë, kështu që mbrana 3 vjetësh 7 shtëpi janë ndërtuar në komunën e Ferizajt dhe në Kosovë përgjithsisht përmes degës së nën Phoenixit në Zvicër. Edhe ardhja e Milaim Jasharit atje ka bo që ajtë pritet ma mirë se çdo udhëhes tjetër nga Kosova që vjen Zvicër. Dhe të edhe ma te nga mërgjimtarë tonë që mohet
nga dëshminia e njerëzve me ndihmu kur janë të sigur se paraja shkon në vendin e duhur. Edhe shtypien e një miku të afrëm, tash e kemi bo me ndihma thjesht familjare, jo vetëm edhe të mimën të familjesime, por edhe disa familjeve të afrëm që janë me një mikun tonë këtu që ka qenë pjestar bashkë me gjithë me tre vllaznit në luftën e fundit, por që nga asnjëherë nuk e kanë shfrytëzuar rastin për kurfar ndihme, çfarë do natyre, edhe pse kanë qenë pjesëmarrës në luftë e tonë familje aty. Të formosh një fond humanitar për student në vitet e 90-ta dhe të formosh degën e një shoqate humanitare tashti në Zvicër. Janë dy veprime pak a shumë të ngjashme, por në kohë dhe rrethona krejt të ndryshme. A mund të na krahasoni pak peshën që ka pas fondi për student i atëhershëm, edhe peshën që ka sot dega e shoqatës Fenix? Është interesant se fondi studentëve ka lindë krejt spontanisht. Unë, deri sa që të fjatë rrugës, ishan të firma një miko tonë këtu në Ferizaj, edhe një arsintar sa me Berbatov, si me sa Majmen, më tregon se si djali vllau të ti është në vitin e 4 të arkitekturës edhe nuk ka mundësi të vazhdoj, ka ndërprej studimet në arkitekturë edhe a ishte momenti që unë e tonatës me më vjetë thuje se pa gjumë edhe të nesëmën për këte i tregoj unë kolegut një azje jupi, i thëmë kështu, që ka mund bëmë edhe tha, po bisedoj me njerës që kanë firma në Ferizaj. Edhe besani ti mërëna 10 ditësh, 20 firma kanë shprej nga dishmënien, me dhonë nga 1000 marë kanë vjetë për studentet shqiptarë në atë kohë. Edhe një bursë të atilë, me atë shumë e kemi ndonë nga si familje, me që i kisha djemë të jashtë, edhe mërëna një periude dhe thëtë, jenë dhonë 117 bursa, pas të e kemi vazhduhe edhe jashtë. Dhe thëtë, atë kur blokohet në Zvicër nga policia e Zvicrane dhe Banka Zvicrane fondi, i kanë thonë fondi qeverisë Kosovës, për ndihmë Kosovës, për shkaqe se fillon të lufta, e blokojnë edhe fondin tonë që kishim për bursa nga banka në Lozanë, sepse kishim një shoqat me emnin Ferizaj atëherë, që ndihmonte edhe aktivitetet që zhvilloheshin praktikë të luftës, por sidomos ne për bursa. Edhe me njerë pastaj nga Afrim Konjufca me faks më vjen lista e bursmarsve edhe kontratat edhe ja drejtësojmë policijës në Zvicër edhe bankës edhe për mërëna dy ditësh në i lirojnë mjetet edhe thonë lufta po fillon Kosove ju po ndo një bursa këte për kjo për ka qenë për njeve pa kupte e pa kapshme mi po ishte realiteti se edhe asët e asoj dite unë konsideroj se investimi maj mirë edhe gjithë familje mërgat, po edhe këtu është investimi në shkollim, ndaj edhe aje që me prekë mas shumë të është se futja e mos vullnetit, e nihilizmit, tek të rritë për mos shkollim, do të të favorizot, të thuët në për familje që ma me interes është t'je shëfer dikun këforë, se në nëmiku, se ku do qëtë, se sa të kry shkollimin. Ne asë njëherë, në shfarë dërë thona që kemi jetu dikur, kemi qenë të privum, që edhe me një buk të në kryshtë kështë presmi për një buk tonë ditën, po kur nuk kemi thonë jetën tonë se shkollimi është i rani dytë ose i tretë, si kurse tash që nga njëherë bisedohet edhe mendohet. Këj fondi që kishit formuar ju në vitet e 90-ta, duke që pastaj u institucionalizua, u morë nga institucionet e atëherë? Jo, që institucionalizu, po për fatë keqë, përka këse unë e kisha një përvojnë, sepse dikur kisha shfrizu si normalist bursë, edhe ishta i privilegjumë në mesin e viteve para plenumit të brioneve, ndodhe që kishte vetë 80 bursist Ferizaj, prej 80 bursave kur vjen ndodhë plenum i brioneve e pamë se vetëm 15 shqiptarë këshin gëzu bursë e të 65 sërpë. Edhe në mledhin e parë isha unë e si normalist edhe... Ju po flisni për vitet e 60. Tash po këthejmë vetëm retroaktivisht me interes është pëse kemi nëzit interesimin për bursa ma vonë të fillu për një fazet ma hershme
sepse dikon në Ferizaj, me njerë pas plenumit Brione, për thëmë se kishte edhe bursa qiset. Për ty në vetëm 15 shqiptarë gëzanin të rejtën burs e 65 sërë. Edhe në mledin e parë, kur ishte Halil Buqinca, kryetari parë i komisionit për bursa, ne morëm qëndrem që t'javëm i 65 shqiptarë edhe 15 sërëve. Dhe thëtë, sinonim që të barazohi numri bursizve. Edhe shpallëm për njëherë një shpallje për bursa, 3 apre 100 bursa, në atë kohë që gjithë vajzat e fshatit të gëzojnë drejtën e bursës, pa mbarë se ishta janë shkollë mesme apo të lartën. Gjithë djemët e fshatra malore të komunës Ferizaj, duke fillur atëherë ishin edhe Shtërpca dhe Shtimja në komunën e Ferizaj, të gëzojnë drejtën e bursës, djemët që ishin nga Kashtanjeva, Burniku, Izhanci, edhe kështu. Do të thotë, ne atëherë e bënëm shpallën edhe vëmë në derën e komunës, pa e pitë fare kryetarën e komunës të ndjerin Sinan Sahiti. Edhe ai kur erdhë, tha pse jemi shokë me këtë, tha, ju pe kishë përdorni këtë qëshni, kini shpallë konkurs pa më pyët mu si kryetar. Edhe tha, nuk kom jetë të praqë. Halil Buqinca i ndjeri, tha, mos të harrojmë që dikur kemi qenë në zansë, në gjimnazit të urtë Ferizaj, kur kemi hangë të bukë të misrit me kryma. Edhe që jemi, edhe të Sinan, edhe unë si Halil, jemi djemë të vëdniqarve. Do me thonë, jemi djemë të mullizve. Ndaj edhe nuk mund të harrojmë ta. Edhe Sinan e një, pa një, pa dë, tha, ma kaliove në këtë rastat, por mjetë e s'kam do t'i plesepi mjetëve krahinore në atë kohë. Dhe të thëtë, aji ishte një motiv edhe që edhe ma vonë për brezit e pastajmë të jetë në linë nevoja që investimi maj ma të jepet në shkollimin e studentve dhe të nëzansve. Ndaj edhe më jenë mirë që edhe këti fondit humanitarë bursa që kemi edhe sot shofë djem eminent, mu krejtë rastësisht tash më duhe një projekt edhe dynë nga ata studentë që kanë qenë studentë arkitekture, ma bojnë mu planin edhe kur thamë unë sa do të me pagu, thotë e ke pagu kamat. Edhe kjo ishte për mu një përfasi rasti. Se kur s'kemi shiku se kush është përfitus e aty një bursave humanitare, për ne ka qenë meritore që notat tjenë edhe suksesi studentëve, bitë gjitha. Kthehemi te veprimtaria humanitare aktuale që po zhvilloni ju në Zvicër. Dihet se çfarë ka bërë diaspora në vitet e 90-ta për shqiptarët e Kosovës edhe për Kosovën në përgjithësi, për mbajtjen gjallë thjesht, për mbijetesën, për thjesht që shqiptarët të mund të përballonin atë dhunë pa imagjinueshme dhe shpenuar që ushtroi mbi ta. Këto vitet e fundit flitet sikur ai sensi i solidaritetit, sikur ka nisur të zbehet, gjë që mbase është edhe normale duke marrë parasysh rrethanat e reja që janë krijuar në Kosovë. Megjithatë, një ndjenjë humaniteti edhe solidariteti vrehet edhe sot, edhe këtu në Ferizaj, po edhe në Zvicër. Si duket atje nga këndvështrimi juaj, duke qenë se ju ballafaqoheni drejt për së drejti me këtë gatishmëri ose mos gatishmëri për të treguar ndjenjën solidare? Marë në përgjësi, krejt që kanë gjatë në Kosovë, edhe për cilët në hëllësi edhe matë masë se këtu, gjithat njëftimit, arritjet, mos arritjet, vështërsit, këtu, edhe ajo sikur kryon edhe atje një tjetër gatishmëri për ndihmë. Me e fjallë ju e keni pasyrën e plot të zhvillimeve në Ferizaj edhe në Kosovë. Gjithë njerëzit tash aktualisht që jetojnë në Zvicër ose në Perëndim përgjithsisht tash kanë sjell familjet e tyre. Tash kanë tjera obligime, kanë obligime ndaj fëmijëve, ndaj shkollimit të tyre. Mandej zakonisht edhe matej familjet jeta është bukur e shtrejtë edhe është edhe i kushtueshëm edhe shkollimi edhe sigurimi shëndetësor. Edhe gjitha kryetarët e familjeve ndryshme tash e kanë problem ardhjen e një vizite vjetore këtu për shkak se biletat kushtojnë shtrejt gjitha ato shpenzimet e shtuar dhe vazhdimisht. Mirë po, nëse eventualisht një komunë, si kërë Ferizaj, që është i gatshëm tradicionalisht për më marrë mendima humanitare, atëherë ekziston nga dishmëria dhe atje. Do të thotë, është një ledhëshmëni, bukur e madhe, nëse do të thotë, Feniksi vepron këto, ndihmon shumë këtë familjet, atëherë edhe dikush preket edhe ndihet edhe shprej nga dishmëni. Unë e di një rast spontan një vendasit tim nga fshati Komovllau, i thëmë,
pat një antarësi thjesht vjetore me dhonë për Feniksin edhe më thëtë mu, unë jam I gatshëm me shokt me më ndërtu dy shtëpin edhe unë e marrë me bëzë besimate edhe ndodhë që mërëna një vitin në të vërtet ajbe që ka një firë një bashkëvendasion nga Komullova me bashkëdetar tjere dhe ndërtën dy shtëpi kështu ndodhë që këtu është kemi një foto mund të shikohet sësi një ansambl Dardania organizan 5 koncerte vullnetare në Zvicër edhe përmes koncerteve vjen në Dardan, në Kamenic edhe ndërtojnë një shtëpi edhe vinë qëtë antarët e shëshnijës valzën në borën e asaj shtëpije të rejë dhe të thëtë është edhe motiv për këta fëmijët atje që bëjnë një veprim sa dhe të vogël humanitar dhe të thëtë Ky është libri Shqiptarët në Zvicër, 1001 pamje I juaj. Çka mund të thuhet për Shqiptarët e Zvicrës? A mund të flitet për një shkallë të mirë të organizimit të tyre si diaspor kosovare, si diaspor shqiptare e Kosovës? Shqiptarët e Zvicrës krahasu me gjitha vendet tjera, por edhe si masa dhe gjitha analizave që bojnë institucionet edhe ekonomike krejtë nën, por financiarisht, Zvicra, edhe pse në numër ma të vogër të mërëngjimtarve, prind para mërëngjimtarve, para Gjermanis, me ndima, me gjitha formave e hymjeve të ardhurave të ndryshme nga Zvicra në Kosovë, në përqindje, dhe të thotë për një përqindje matë mëma mje, po është një rëndësie veçanë se brezi dytë I shqiptarve në Zvicrë, tash është një brez këtë jetë, një brez që nuk është brez që kryesisht jeton nga puna e krahot, nga puna fizike, për arsy se tash është e pamundën të mos I gjenë shqiptarët gjitha fushat e jetës, të fillu në sferën e ekonomijës, kulturës, artit, me 10 firma shqiptarët kanë themelu atje, në dërmarit ndryshme, pastaj aktualisht në Zvicër ka rrëth 2000 studentë shqiptarë, në të gjitha qendrat universitare, edhe karakteristika është tjetër se unë për cili arritjet e shqiptarëve në fushat të ndryshme dhe të tëtë sidomos në shkencë, në teknikë dhe të tëtë se kemi vazhdimisht dhe 3-4 muaj nga një doktor shkence në Zvicër për fat opinionin në Kosovë edhe shqiptarët qoftë në Maqedoni ose në pjesën e Preshevës nuk kanë njohuri për arritjet e shqiptarëve në perëndim viteve të hunit nga se televizionet tona zakonisht paguën në një formë vetëm prej aty në njerëzve që kanë firmat të utime, vë sigurime edhe ata kanë nevoj për një reklamim të tijë. Ndërsa për atë të arriturat e vërtita faktike, pak jepen informacione dhe ndryshime. Ja këtu, mund kam këtu një listë, do të thëtë këtu kom arritë të registroj gjithë doktorët e shkencave në 3-4 vitet e funit dhe kështu përmarë një vetëm një rast të pek do të thotë këtu komë mëne një doktor shkence zvistran edhe një doktor shkence shqiptar fjalla është për albanezir një dialosh që mërëna dy mujve mbron dy doktoratura shkencore dhe thotë një në Gratës edhe një në Bern të Austrisë këtu është rektori e Universitetit të Bernit në momentin e nominimit për doktor shkencë. Dërë Alban Nezire. Dërë Vasil Shadr, kjo është një doktor, profesor fakulteti, Vasil Shadr, është një mik I mirë, që ka dhonë edhe këshila për Ministrinë e Arsimit në Kosovë, edhe Vasil Shadr është recenzant I këti libri, dhe thëtë edhe këtu kemi me radhë doktor shkencave, Bashkimi Seni, pastaj Hilmi Buqa, kjo është prej... Dërë Luljeta Shashiri, Vanini. Luljeta Shashiri është nga ona Bujanocit, Igli Tash është doktor I shkencave ekonomike nga Shqipria, dhe të tëtë Shqiponia Jusufi ka doktoru në ekonomi, jepësim në fakultetin ekonomik në Sangallë, Dërë Naim Kryeziu vjerë si punëtori thjesht, arrinë doktoraturën edhe tash mbanë një gjerata në fakultetin filozofik në degën e gjermanistikës në Prishtinë. Do të thëtë, këtu është përsëri një agim gashë e ndi pa përfundum,
nga Shqipëria, ky Sami Dalibi, do thotë këtu, ky libri nuk është i përfunduar për shkak se këtu janë edhe 10 doktorë të tjerë shkencave, po ndërkohë doktorojnë vazhdimsi njerëz. Jo, që janë librin që përfundon, se ky libër është një version i shtypun i pa si përfunduar, si drave më herët edhe. Pastaj është fjala që ne kemi një arritje të mëdha në amatorizmin kulturor, kemi me dhjetra shoqni kulturore edhe që përveshin e të cilave, për instrumentet e të cilave, kryesisht mërgjimtarët tonë, këto janë gjitha shoqëritë kulturore, artistike që veprojnë në Zvicër, përse cilës i këmë kushtu nga nën fotografi, këto janë ja këta një djelesh nga Ferizaj, që është një ndërvaltarët matë mirë, një gëzimi edhe kështu, dhe me thonë, gjitha shoqëritë kulturore artistike, Po këto nuk janë vetëm Zvicër, apo janë? Jo, këto janë vetëm Zvicër, absolutisht vetëm Zvicër. Dhe thotë, vetëm Zvicër janë edhe gjitha me veshje, me gjitha janë karakteristike rrugës. Mirë, ishte, do më thonë, theksi tek fakti sa komuniteti shqiptar atje, komuniteti shqiptar i Kosovës, është i identifikueshëm, është i organizuar si i tillë, si komunitet shqiptar, sa ka bashkëpunim mes njerëzve, individve, shoqatave, asociacioneve, në mënyrë që të ketë një komunitet i cili pak a shumë ka ca interesat përbashkëta, edhe që ndikon mbasi në ruajtjen edhe të identitetit kombëtar, të identitetit të traditës, të veçorive. Këtu në Zvicër, format e organizimi dikur kanë qenë këthjesht kry, përmes organizimeve politike që farë kanë qenë këtu edhe atje. Partijake. Ka fillu partijake, tash të zbehet gradualisht edhe të filloj një loj forme tjetër, ka është një kuvend i shqiptarëve në Zvicër, ose një form tjetër institucionalizimit për pjekjeve për një lobit të artën shumë shqiptarë. Në fakt, sa i përket arsimimit, ekziston shkolla e mësimit plotësues shqip, dikur janë rreth 3200 nëzans që ndjekin mënyrë të rregullt, edhe pse potenciali i fëmijëve në Zvicër janë rreth 30000 nëzans shqiptar që janë vetëm shkollën fillore të rregullt në gjuhën gjermane, franke apo italiane, ndërsa vetëm 12% shqiptarëve atje fëmijët i dërgojnë mësimin plotësues shqip. Dhe me thonë, qëndrojnë mbrapa të gjitha komuniteteve sa i përket shkollimit shqip, sikur frigorë se është nga rkesë e madhe për fëmija. Në fakt, gjitha tregusit edhe dhona tregojnë se ata fëmi që njekin gjuhën antarë janë shumë atë sukseshëm edhe në gjuhën, edhe në mësimin e regullt. Për ndryshe... A është në përmasat të mëdha dukuria e shkrirjes e asimilimit të shqiptarëve në Zvicër? Po, kështu... Sidomos e gjeneratës së re. Ka mundësi, por në Zvicër shqiptarë zakonisht me gjithë kushtet e randuara ekonomike, zakonisht fëmijët e tyre i sjellin dy herë në vit në Kosovë, do të 2-3 ardhje. Edhe me ardhjen e fëmijëve këtu, ata fillojnë të shoqërohen këtu dhe pastaj vjen fillon komunikimi edhe më tejshëm përmes Facebookut edhe formave të tjera. Tjetra është se ka shumë manifestime dedikuame që i dedikohen ditës flamurit, ditës pavarësisë së Kosovës, që fëmijët që janë si shefni edhe këtu vishin me veshje kombëtare, ballëzojnë edhe kështu. Unë kam këtu një rast tipik, do me thonë një prokurore zvicrane që ka pas burrin shqiptar, vajzën e vetë, e dërgon në një instrument thjesht fyllin shqip që do të thotë që më arrit identitetin si familje. Këtë ndarët edhe si sillet familja, nëse interesimi i familjes, atëherë është edhe familje. E i thëmë, ja, këtu është një vajzë që ka nënën zvicrane, edhe këtu i bjen fyllit, edhe nëna vetë e qënë mësimin shqip, që edhe pse i ka vdek burri, prindi i vajzës, e qënë të pleqë këtu. Pra ka tendenca për kultivimin edhe për ruajtjen e traditës kombëtare, të gjuhës, të muzikës, folklorit. Këta fëmijët i bin instrumenteve, thjesht instrumenteve popullore, mirë po unë kom bë fotografimin edhe të fëmijëve që instrumenteve të tjera, deri ndoshta edhe i vetmi fëmi shqiptar që mund të jetë Zvicër është një fëmi që ta shikojmë libër këtu, që i bje harfës antike, që asë Shqipëria, asë Kosovë nuk ka fëmi me 15 vjetë që ka specializu harfën,
si instrument. Mirë, për këtë komunitetin intelektual që më tregove, do më thënë që ka një numër të konsiderueshëm njerëzish që kanë arritur edhe tituj shkencor në Zvicër. Sa ky komunitet është I lidhur me vendlindjen, me Kosovën? A mund thua që ky komunitet në base edhe mund tjetë me dobi, në qovë se a I ka ose I përforcon lidhjet me vendlindjen, pavarësisht se nga qanë e Kosovës janë ta persona. Bëj këtë pyetje, nisu nga fakti se para një 2-3 vjetësh, kisha intervistuar një mërgjimtar nga Gjeneva, nëse nuk gaboj, I cili ishte inxhinier I makineris, dhe më tha që në kantonin ku ai jetonte, kishte 10 shqiptar inxhinier që kishin, domethënë, tituj, thirrje akademike, madje edhe tituj shkencor, të cilët ishin të gatshëm që në mos gjë tjetër, së paku të mundsonin që student kosovar të studionin në Gjenevë falas. Domethënë, ata përbënin një farë bërthame të një shoqate e cila mund të siguronte studime të ferizajasve në Gjenevë me cilësi shumë të lartë. Dua them, a ka disponim të këti komunitetin, qofë se mund të quajmë komunitet të intelektualve, që të japin një kontribut edhe për vendlinën e tyre, edhe për Kosovën, sa nga ana tjetër janë të interesuara institucionet kosovare, përfshirë ato komunale, që të lidhin bashkëpunim me resurset që I keni ju në Zvicër, në përgjithësi me juve si mërgjimtar, po sidomos me ata që mund të japin kontribut edhe në aspektin ekonomik të Kosovës. Unë duhet nisëm kështu nga rrethonat faktike. Ma shumë ekziston pala dhe gatishmënia e trive nga Zvicra që kryjnë studimet atje për të ardhë këtu në Kosovë, jo për të punu gjatë, po s'paku për ndo një cikl ligjeratash nivele, mirë po nga pola thjeshtë kosovare edhe nga vetë institucionet nuk ekziston nga dëshmëria për mi ofrue, si kurse dhe prohet Shqipëri. Ka qëndrim refuzuar, thoni ju? Ka I një rus. Për ndryshe nuk do të ndote që mjaft djem që, me kry, që kanë kry, kanë tituj inxhinierësh edhe profilesh të ndryshme me arë këto edhe pas një kohë mësë me gjithë nga dëshmëri mësë me hasë në mikëpritjen e vazhdushme për njësme nga fakti se unë e afrë 20 vjetë në Zvicër për 20 vjetë ende as absolutisht po të sejnë dy herë që asë një rektor I universitetit e Tovës asë një dekan I qëfar dhe fakultetit Kosovës nuk ka ardhë është turpi Zotit edhe turpi tyne për hesapimin apset jem shumë nervoz për këtë moment kur e them se kur nuk e kanë po atë udhës me I vizitu studentet Shqiptarë qoftë në Cyri, qoftë në Gjenevë, Lozanë, Bazelë. Dhe sa thatë se janë rrëtë 2000 student? Absolutisht, janë rrëtë 2000 student, edhe gjdo vit, unë nuk e shafë lidhshmënin e Shqiptarëve për mes atyne njerëzve që vinë me përfitu nga parat e mërgjimtarëve tonë, por nga kuadrë që kryohet atje. Për arsy se nëse studentet që janë nga Maqedonia, vizituhen nga rektorët e universitetit ose dekantë e universitetit të Tovës në kushte që veprojnë në të Tovë në rrethona dhe matë kufizume se këto atje pse nuk mund të vinë nga Prishtina ndoshta po të ishte interesi ty në I biznisin me sigurisht se do t'i gjenim edhe atje për arsysh se rrujtja e kontaktit të studentëve nga Macedonia me njerëzit që drejtojnë universitetin atje ka bërë që disa nga ata që kryjnë fakultetet në Zvicër të shkojnë të majnë një cikl të gjeratash në Tovë, por në anën tjetër me priashtim të një rasti nuk di tjerë që vinë këtu në Prishtinë për me majtë të gjerata. Ja, kështu, unë me gjithat duha të thëmë vetëm një moment se investimin edhe në Zvicër, investimin ma I madhës që mund të jepë të shkollë. Këtu është një pilot shqiptar në Zvicër që baba I tin nga Kumanova, bleni tokë atje në Kumanov, ja shifët to, prej 200.000 frangash, edhe kjo djali ti thët, ma mirë dhe tishtë e nështë atë mësë kështë bletë tokë e me me dhonë parët që ishë një konkurs për pilatë. Edhe kjo baba I ti shkon, I bjen pishman, atje, I hup ka parën prej 10.000 frangash, edhe ja vjet djalit, I thët që urna I ki 200.000 frangash. Për 3 vjetë kjo botë pilatë, edhe tash që këtu është aeroplanit,
edhe relacione që manë kjo prej nga Lugana për Milanat Italijis, dhe të të arrinë. Këtu kem fushën, ja këtu jenë dy raste karakteristike, sepse sa I kushtuat blektëris, bletaris në Zvicër. Këtu kjo bariu në dhe antikat vetat, me disirir. Kjo është spitalit Triemli, një spital shumë kaqë, edhe kjo I runë në bërë spitalit. Zvicra nuk nguron që ti afron edhe borët e spitalit, e ne këtu jam dalim njerëzve me majtë dhenë ose qëfar dhe të qoftë në Prishtinë, apo këtanë. Në me thonë, nëse eksisten mundësia në Cyri, atër pëse s'mundet edhe në qytetit tona, qoftë edhe për kurtuazi. Ne kemi problemi që njerëzit nuk majnë kafsh në për fshatra, lema në për qytetit. Ja dhe kjo është qena ma karakteristike, kjo është një djanë. Gjitha të fusha djerë, rinë, nuk punohen edhe nuk kullotën, nuk ka kafsh, gjithë një më pak ka. Sidomos dele. Në Xhmedin Ajvazi, një djalë është këtu shifet. Ky është një djalësh prej Sejevës. Ky kur ka ardhur në Zvicër, ky ka pas dron derisa ka qenë këtu në Sejev, prej bletëve të aty në vendasve të me ka komunglava që kanë ujë që kanë funguar. Kushiçat e bletëve që kanë ujë I kanë lënë në Sejev. Ky atje kur ka ardhur ka gjetë punë te një bletar edhe tash bletari më vonë shkon në shtëpinë e pleçve, më vonë edhe des edhe ja lektina disa qindra bletë, kjo tash I trefishon bletë, tash ka ja 400 bletë I ka, në prërësi familjare, dhe thot, edhe prikë saj punë jeton, plus e man edhe një ven punën natën fabrikë, edhe kjo, ja për trajtimin e blektorisë, kjo rasti këti blektorin, thot se kjo nuk pagun as shtallën ku I man delet e as ushqimin, sepse shteti e subvencionon blektorie, dhe thot që mod, vitë gjitha, bujqësia dhe mblektoria. Duhet të flasë pak për qështje që keni përfshirë këtu, po sidomos për qështje që lidhen me gazetarin në Zvicër. Po, këtë dhe të bëjmë pas një loku të shkurtër reklamat, është koha për reklamat. Vazhdojmë të nëruar të leshikuas pjesën e dytë të personajit, po bashkë bisedoj me gazetarin veteran Recep Rifati, I cili pas një karriere të gjatë në gazetarin në Kosovë dhe në Ferizaj tani prej vitesh në mos prej dekadash, u bënë gogja do vite, jeton dhe punon në Zvicër. Një përshtypje tuajen lidhur me atë që paraqesin që transmitojnë media zvicrane. Ne jemi mësuar që kreun e lajmeve këtu në Kosovë, gjithmonë ta ketë ministri, kryeministri, deputetet, me një fjalë elita politike. Kujt I kushtohet dhe kush zë hapsiren kryesore në mediat e Zvicrës, në edicionet informative, bje fjallë? Natyrisht se atje politika edhe politik bërja shumë pak zonë hapsin, jeta e përdiqme, gjërat me të cilat balafaqohen qytetartë e zakonshëm, ato janë që pikante në mediat zvicrane, disa nga të cilave shpërndon në mija e mija ekzemplar pa pages e që mbulion këthjesht nga reklamat e biznefseve të ndryshme që fundës që veprojnë atje. Jeta është ajo që dominon jeta faktike, do të thotë, e jo politika për arsye se në politikën zvistrane njërit e vendimet e mëdha merën për mes referendumit. Është shtetë tipik ku mbi gjitha mbretron referendumi për vendosjen e problemeve ose vendimeve matë mëdha që merën. Është vetëm një krasim se I përket Kosova ka rrët 19 ministri dërsa Zvicra ka 9 departamente. Në delë se Zvicra është pak ma e vorëfën se Kosova vijen institucionat shtetënore, kështu në saj përket ministrive, pas taj kreju I shtetit përbohat vetëm për I shtetë antarëve, që ka një rotacion, pa pas një kryetar me mandat shumë vjeqar, vetëm me një mandat kryesusi për një vitësh. A është e vërtet që shumica qytetarve nuk I njohin figurat kryesore politike të vendit të tyre? Unë besoj se edhe në vetë Zvicrën ma mirë I njohin shqiptartë, sepse
preokupim i njerëzve është vendi punës, përgjësia ndaj personit ose ndaj vendit punës e jo ndaj probleme, sepse çdo gjë është sancionuar e rregulluar me ligj, kështu që nuk e kanë interesimin shumë për atë se kush ku ndodhet, kryet një grupimi partijak ose edhe pse edhe atje ka parti të ndryshme, është një mozaik partish, dy spektre, spektri gjatë, qendror dhe i majt. Edhe tash edhe vetë shqiptarët në sistemin zyrtar janë bukur shumë pjesëmarrës në jetën politike, do të thotë kemi shqiptar deputet kantonal. E tash gjithmonë pretendohet që shqiptarët kanë përfaqësuar edhe në nivel nacional. Ishte një femër shqiptare që kishte dikon rreth 22.000 vota për jo ndarë vetëm edhe 3.000 vota për me hynë parlamentin e Zvicrës. Do të të nga ratë të shqiptarëve gradualisht kemi gjithë një matej për kandidat në Zvicrë. Mirë po, deshat edhe njërë të këthejmë arritje se shqiptarëve në Zvicrë me dhvishmë vetëm me një rast kështu kret tipikun e ku shkoj për të shkru një për një bari në atje në një spital, këtu po të njëjtin spital e gjenjë emrin e një mjeku Omer Gjemal. Gjemal edhe kureshtja mbrenë se emri tia do të fjalla është për një turk, arap, apo për një shqiptar, edhe pas taj marrë vesh se është fjalla për një shqiptar, i cili i ka krye 5 transplantime të zemrës, edhe është i vetëmi shqiptar në botë që ka botë transplantime të zemrës. E ma vonë kuptoj se edhe bari ju, edhe këj mjeku janë bashkëfshatarë, po që për 3 vite se ka njoft njëni tjetëri. Njëni rrudhë delet në nëbërë spitalit, tjetëri vonë transplantime të zemrës, edhe dhe thëtë kjo është një arritje e shqiptarëve, ku janë shqiptarë, prej një bariu, deri të një doktor, një ka një mëri botë në orë. Dhe thëtë nesër nuk do të njëtë kështu vetëm me Cyrihin, por edhe me qytete tjera. Më kom këtu një listë të një shoqate të inxinjerëve shqiptarë, që janë me emra tonë, ki fshatra tipike të banume tash gradualisht ku në mësimin plesus edhe mësimin e regullt Zvicran dominën numri shqiptarve në përqindje bëgjit ma sepse të na edhe ma të jashtë të shtimi në proporcion me popoj tjerë maj ma kjo është ne nuk pretendojmë që mandej me gjithat Zvicra është edhe një vend relativisht tolerant sa i përket komunikimeve përfaqësimit komuniteteve ndryshme ajo që quhet diversitet. Diversitet ja këtu lloj-llojshmëri, shumë lloj-llojshmëri. Shikoni këtu në njëjtën anë derisa është një falje po e komunitetit musliman është e komuniteti katolik shqiptar, do të thotë krishter shqiptar, do të thotë kemi ja edhe këtu kemi prefter edhe hoxhëllar me rastin 100 vjetor Shqipërisë. Këtu kemi një hapje, një xhamie ku edhe kryetari i komunës së Krystin Genit një zvistran merë pjesë në premin e shiritit, ose këtu kemi pashtu një preft katolik zvistran edhe një hoxhë musliman. Dhe tëtë një tolerancë ndërfetare e mirë. Edhe pse atje e cila kultivohet edhe këtu në Kosovë. Ngritja e minareve, me gjithat ushtrimi i fesë lejohet edhe tolerohet. Flasim për karrierën tuaj në gazetari, sepse duket që në gazetari ju e keni kaluar pjesën kryesore të jetës këtu në Kosovë. Si nisi kjo punë prej nga ideja që ju u bët gazetarë? Unë pata fatin që edhe në shkollën fillore, dhe sa isha në Komoglav, kisha një mësus që merre me gazetari kështu nga vullneti mirë, në Asmi Marevci. Pastaj edhe në shkollën nërmale, i njëjtë ra gja ishte me Hajriz Muslirën, profesor Hajriz Muslirën, që të dy merreshin në bazat thjesht vullnetare, mirë po, me qenë se jetë janë Komoglav, edhe nuk isha mërësi të vazhdej shkollin, s'pa ku rininjen e mernim dyherë një aftë, që ishte atëhere. Edhe kjo bërë që une pastaj të përsaktoj me gazetari, edhe ndërkohë vjen mirë që pastaj edhe këtërë sa kom qenë arsimtar
i mësus në Slivov, unë qatë pauzë po shem me nëzansit bisedoja për gazetari. Sepse, në fakt, studiaja albëllën Shqipën, gjionë Shqipë, a më duke me mojtë një unë natyrë, një lanë që më ishte imponu për i rastit shkaqe egzistenciale, edhe ja më ndej nga e bised koridorët e Slivovës, dy gazetarë, eminent që dollën pastaj Ibrahim Regjepi edhe një Aziu që është një djalë është në Amerikë, që ishte një ndër gazetarët e Spikatu në atë kohë në linje. Edhe do të thotë secili na ka motivuar, unë shoh se sa vjet gjithsej të keni punuar në gazetari këtu në Kosovë? Në gazetari këtu kam punuar rreth 25 vitesh, 30 vitesh, pastaj edhe rreth 18 vite jam atje, do të thotë tonë jeta më ka shku në këtë punë. Mi po në gazetari tash në Zvicër, në krye bëj këte në tjera rëthona, unë asë nuk kom vetur, krejt udhëtimin e bëj me tren, edhe me mjetë të tjera komunikimit, kom një bilet vjetore, e cila mundëson udhëtimin qoftë me tren, autobus, anije dhe ku gjithë, ku do qoftë, edhe arriti për sjellit gjitha aktivitetet e mundshme në Zvicër. Edhe këtë punë tash thjesht e bëj tash, e bëj këtë punë edhe këtë libër, gjitha këta e bëj, jo në bazë profesionit, për pasionit, për shkak se tash një obligim që s'paku të tjerë të ulo të çka prapa. Unë është një sigogë provoj shumë vjeçare disa dekadash, është një bagazh i gjerë. I shikoni shkrimet tuaja, i keni ruajtur ndonjë prej tyre? Po është pak i keni ruajtur gazetat mbase. Fati keq është se ne atëherë të gjithë kemi punuar me mënyrë thjesht me një maqinë të shkrimit, pastaj kemi raportu me telefon, edhe nuk kemi disponu me kompjuter dhe kështu që nuk i kemi pas atë shqetsim, sepse vetri lindja ku komponu si gazetar ka pas një rujt dokumentacionin edhe gjitha gazetat, edhe ndodhe si ndodhe, pastaj u mbyll gazeta, edhe ne gjitha shkrimet, gazetat, jenë përsjedhë në arkivin e Kosovës. Edhe mu, së vone, kur më duhej me regullu stajin e punës në arkivin e Kosovën, e gjejt dosjen me shkrimet e para që kam konkuru në lingje, që është në vistin në 1967, do të të jem pranu në gazetari, gati dikon 25 vjetë ma parë, edhe atë shkrimet e para që ka qenë, kanë rezultu që të jenë dy djenë moshë atë asaj kohë, dy njerës të arrirë, njeni pilot i aviacionit ushtarak, Ali Aliu, që i vetëmi pilot shqiptar, bashkëvendësi juaj, bashkëvendësi im, që e ka kaluaj shpejtësien e zërit, me fluturime në aviacion, edhe një djali pasionum mas ledzimit, doktor në Gjermani është të tash momenti doktor Safeti? Doktor Safet Beqiri, i cili vinte në bibliotekë, unë atë botë punoja në bibliotekë për herë të parë, edhe a i vinte në zakonisht i mërë të dy libra, edhe unë nuk doja të leta në ndoja, ta pjus a i ke ledzu, a se ke ledzu, por i thonë ta mund është të ma përshkrush në do njenin nga personajët, edhe a ishte në gjenje, edhe me ba analizë libri, edhe i thash tash e të tje e tërë biblioteka është dispozicion në merë, sa dush, këthe sa dush, kur dush edhe, edhe a ishte se ata fmi, në pasaj Ramush Tahiri, si fmi i vend të mërë të me ledzua të tjerë, ledzimi ka bërë që ajo Ferizaj në atë kohë, pe një momenti kur s'kishte asë një mjek shqiptar, e moj menë kur vetëm një doktor sërb ka qenë Mom Qiloviqi, pasaj vjen grupi për një herë me 10 mjek, kanë arrit të dalin nga Ferizaja. Për në thënë që ju keni raportuar për këto zhvillime pozitive, sidomos të shqiptarët të cilës në një farë mënyre po rinjallëshin, po rilindin sa i takon arsimit. Me që nuk jemi shumë kohë, kemi edhe pak minuta në dispozicion. Një përmbledhje të shkurtër. Ka qenë kohë e vështirë, ka qenë kohë e rëndë, ka pas faza, mjaft të rënda. Thjesht kur e rishikoni punën tuaj që keni bërë në gazetari? A mund të përshkruani momente të gëzueshme, momente kur jeni ndier shumë mirë, po edhe momente të vështira kur nuk jeni ndier mirë me punën tuaj? Për mu personalisht edhe për çdo gazetar tjetër, çdo shkrim që rezulton pastaj me suksesit të një të riu, është një kënaqësi e veçantë, një jetë. Edhe atëherë
un zakonisht i kom njek temat e njerëzve në kom për, kom shku në për të bona në për stane. Kom shkru për ata njerëz që kanë siguruar ekzistencën e tyre përmes me boronica në për do të thotë për mua ka qenë njeri i vogël tipik, do të thotë edhe themelet e industrisë part frizohet njerëzit në për fabrika kur numrohej numri i inxhinierëve në gishta, pastaj gradualisht neve kur na vëmë shkelmi si me thonë nga okupusi serb atëherë kur shqiptarët më kishin një kuadër gradualisht një shtim kuadri në të gjitha fushat e jetës frizoi pastaj rritej vazhdimisht numri i ekonomistëve të diplomuar mjekëve në frizaj dhe të gjithë ai potenciali kuadri që u kriju këtu edhe në Kosovë përgjithësi ishte një frikë sepse pushteti aktual nuk mund ta mbante më në kontroll sepse nuk mund të dirigjohej vetëm për një mes një komiteti, një kryetari se një drejtuesi në nivel komunës. Por atë ka pasur edhe momente kur gazetarët në një farë mënyrë për shkak kërkesave të partisë në pushtet, mbas janë detyruar të shkruajnë edhe gjëra që me dëshirë nuk do t'i shkruanin ose nuk do t'i nënshkruanin, apo jo? Po, ka ndodhur ato, por në jetën time unë kam qenë përmi 5 herë i larguar nga frizoja për shkak të diferencimeve politike. Edhe më dosh të shkoj në Prishtinë, pastaj përsëri të rikthehem në frizaj, pastaj pasojnë diferencimet ndryshme. Këtu për arsye se frizaj ishte një numër i luftarëve serb që kishin ndikimin shumë në jetën politike të frizajt, edhe na ishmi hal në sy, për, të therë në sy për ata, edhe me çdo kusht një tek gazetarët e shifshin rrezikun. Pastaj edhe gjatë okupimit serb unë isha edhe më vua edhe litari për ekzekutim në sigurimin shtetënor këtu për shkak të shkrimeve gazetariske. Ky është shkak që pastaj unë mrena një muaj ditët më pranohet statusi politik në perëndim, edhe pse këtu në Kosovë njerëz kishin pas përjetime shumë më të rënda, edhe fizike, edhe psiqike, mirë po në Zvicrën demokratike dhuna ndaj gazetarëve ka tjetër dimenzion trajtimi. Do të thonë, nëse trajtohet një gazetar fizikisht që trajtohet, atëherë është kritik diçka tjetër me një person që është përcaktuar për politikë që mund të jetë i vetëdijshëm se do të ketë pasoja për gjithë ato. Ne kemi pas shumë një mjedis shumë heterogen, një mjedis shumë tipik i frizaj, shumë i veçantë. Mirë po, do të me kuptu se edhe në që ato rrethona, frizaj ka bo që këtë arritje edhe në kulturë, edhe në artë, edhe në shkencë. Edhe shpërtarët këtë që tash një mos organizim, së mos një jetën kulturore, sepse unë bashkë me njësa kolegë normalistë, kemi qenë edhe themelus të shëshrisë kastriatëve, unë kom qenë kryetari pari shëshrisë kastriatëve në një periudhë shumë të kufizume, kur s'kemi mund asë kun në Ferizaj me bo ushtrime të shëshrisë, sepse ende ishte faza post-trankovicione. Post-trankovicione edhe tre acallare dhe ma të i dominoni në shtëpijin e kulturës Hivzik Sulimani. Edhe të që të gjithë për fatë keqe kishin, ishin një tre acallare, bili njenin nga ta ishte vlaj një herojt, Aca Gërkovici vlaj trej. Edhe ata vronin e këtijin në Ferizaj. Edhe ne me kastriat herën e parë kemi fillu në Peko të Papqeve, ku ishte drejtor Halil Buqinca, aty në podromi ke bon, fillu ushtrimet me kastriat. Dhe të thët, ishte njëjtën situatë, ishte teatri amator, ishte në të gjitha shëqrit. Dhe në të rrëthona, besoj se nuk kemë qenë unë i vetë, por ka pas një gadishmërit të ati brezi. Edhe tash është për të ardhur kjerë pëse emri i kastriatve, dhe me thonë, mund të gjuhet vetëm në përdasme. Dhe të thotë, qëllimi nuk ka qenë shëshrit, të themelujem shëshrit kulturë artistike, që të na përfarsojnë dasme, po të përfarsojnë Ferizajnë, edhe jashtë Kosovës. Po flisim për karirën tuaj prej gazetari. Sa po keni mundësi të përcillni mediat e Kosovës nga Zvicra? Nga Zvicra, të gjitha katër gazeta ditore, që botohen këtu, janë për çdo ditë edhe në gjitha kiosk të Zvicrës. Me që keni një karrierë të gjatë në gazetari, në qofë se bëni një krahasim të tazëm të gazetarisë para 30-40 vitesh dhe asaj që i kultivohet sot, a janë të qarta dalimet? Dalimet jëmë qarta, por me gjitha të unë qmoj si
si, kështu si mase pozitive, që sot kemi mediat shumëta, kemi kanë dështrimet shumëta, mirë po me gjithat trajtimin dhe I gazetarëve, logarisë se, ka ngecje, por edhe këthe mbrapa. Por si se gazetari është ditë të ordonat fikse, kur I ka, kur merë dhe sa paguhet. Si një gazetar veteran? Njerëzit tipik privat hapin gazeta, hapin radio, hapin televizion, edhe ata mund, edhe gazetat tila dominojnë frimat të ndryshme, orientimet politike, pikpamjet, konceptet, jo redakcionale, jo gazetare, por dikur krejt në prapavi. Edhe ajo është Mendoj se ende nuk kemi arrit pamarsin e plot. Por gazetaria ka qenë ndikushme edhe ma herët. Shumë e ndikushme ka qenë, shumë e dirigjushme ka qenë, por gazetarët kanë qenë shumë ma autorial dhe tëtë kanë më bërë përpjekje që të në më përbiru edhe me nxjerë të vërtetën. Edhe pse në një media shumë të kufizumë si kërka qenë në linja ose një televizionër, por edhe në të rëthona ne kemi bërë që masë. Që aktualitetin. Mere me në atë botë, ne Ferizaj kishte dykë, kishte televizioni I Kosovës, kishte dy gazetarë, kishte ekipin e vetë. Sot, në kushtet e sot me televizioni I Kosovës nuk ka. Nuk ka ekip të vetën me sa dijun e në Ferizaj. Ose në qendrat të Kosovës. Rivindja atër kishte dy gazetarë, ndo të tre në një komunë, sot gazetat që ndërë nuk... Shumisa e gazetave nuk kanë korespondent, ma dje as televizionet nuk kanë korespondentin e tyre. Shkurt se e kemi minutën e fundit. Si gazetar veteran që I ka kaluar gjithë jetën në këtë zanat, qka do të thoshit të rinjve? Ja vlen që ta fillojnë zanatin e gazetaris, apo bëjnë më mirë të fillojnë një zanat tjetër? Unë jetën kom fillu dhe më baraj tash me gazetari. Edhe bashkjetoj me gazetari, por jo me atë një tip gazetaris nga kompjuteri. Gazetarin e shofë qithmonë në levizje. Në teren. Në teren. Edhe në pikat më të njartat të kësaj Kosove. Përka këse ne nuk mund të kënjaqe me vetëm nga zyra të komunikojnë. Për mu, në këtë moshë 70 vjeqare, shkum një me një, për marë vetëm një rast, me një klasë të mësimit shqipë, fëmijëve gjatë një vizite, më thonë, Gjagji Recep, thotë, ne edhe kur plakëmi sa ti, dhe të mojë menë që po nga vizitojnë vazhdimisht. Edhe në, si në Mahi, jë thomë se edhe nga jo botë, ndërsta dhe t'i shkruj me Facebook, si kurse e thash, dhe thotë, gjithmonë, sot e përherë, dhe të mbetër shë gazetarë, për shkak se, unë edhe sot kurse kom profesion gazetën, si e tëpi gazetarisë, këtë punë edhe këtë libër e bëjmë bazat, njështë vullnetarë dhe këtë, unë jo mi pranishëm, gjithë manifestim të akim Zvicër, sepse jeta është e tijtë sa që po të futesh në këtë profesion është fështirë të ndash. Zotë Rifati, falënderit për intervjistën, ishte knasi për mua gjithë të mirë, shëndet dhe suksese. Gjithashtu.